Buçim në Bu Se mbaj mend. C H C H I Bu C H I Ne, po. Mirë se më erdhe. Mirë se të gjeta. Ç'kemi? Si je? Mirë. Ha? Qetë sot, ditë e shtunë. Ditë e shtunë. A di ditë e shtunë njerëz është sot se xhirohet, ajo ditë e shtunë kur do dali, kur do dali, nuk e dim akoma. Po mund ta bëjmë që të jetë ditë e shtunë në fakt. Ç'kemi Franc? Si po të shkojnë gjërat? Mirë në përgjithësi, duke mbaru studimet, jam këtu në Vjenë për momentin. Ha, na bëjnë çik një CV për gjithë njerëzit që s'njohin, na një përshkrim nga fillimi në fund. Okej, atëherë unë jam Franci, kam lind në Elbasan. Kur isha 3 vjeç emigruam, fillimisht në Itali ku ndejtëm nja 6 muaj, edhe pasaj në Luksemburg. Edhe kështu që jam rrit në Luksemburg, jam shkolluar atje, kam bërë liceun atje. Pas maturës, zgjodha Vjenën, se ishte si me thënë midis Luksemburgut dhe Shqipërisë, pra unë gjithmonë isha me mendjen për të kthyer, e? Për të kthyer edhe pse imagjino tani unë që 3 vjeç jam rrit atje, njoh vetëm atë realitetin e Luksemburgut. Por gjithmonë më, domethënë nuk isha i kënaqur me, domethënë se duke u rrit në Luksemburg, që është një vend shumë me mirëqenie shumë të lartë, i ke pak a shumë ato hapat e jetës i ke të parapërcaktuar dhe më dukeshin gjithmonë shumë të mërzitshme. Pra, okay, ishte e sigurt që unë do shkollohesha, do bëja universitetin, do filloja punë, do kisha një rrogë të mirë, edhe më duk shumë e mërzitshme, për mos të përdor fjalën boring, se, ose bajat. Njëjtë është. Po. Edhe mendova t'i afrohemi çik Shqipërisë, zgjodha Vjenën, që të kisha edhe Luksemburgun edhe Shqipërinë afër. Edhe kam filluar në vitin 2016 të studioj urbanistik, ose këtu quhet planifikim territorial, në Vjenë. Në njësoj është, edhe këtu në Berlin është quhet planifikim territorial. Ne përdorim fjalë të huaja, gjermanët e kanë shumë të mirë këtë që përdorin fjalë të veta. Ashtu është, ashtu është, domethënë duhet, domethënë edhe shqipja besoj që duhet ta ushtrojmë çik shqipen, duhet ta lëvrojmë, se ka potencial, nuk besoj që rruga më e thjeshtë të përdorësh këto fjalë të huaja nuk është shumë e këshillueshme. Nuk është se sjellën gjë shumë të mirë, po plako 3 vjeç ke shku në Luksemburg edhe the edhe ke pasur dëshirë të kthehesh? Po ç'e deshe? Se imagjino tani kur morëm pasaportën luksemburgeze, se para saj nuk mund të futeshim në Shqipëri, se morëm kështu si të përndjekur politik. Pasi morëm pasaportën, vajta për herë të parë prapë në Shqipëri, më duket isha 12 vjeç, për pushime. Edhe tani çdo emigrant ose fëmijë emigranti në Evropë që shkon me pushime në Itali, në Shqipëri, pra gjatë verës, e din që është një kohë shumë e bukur. Pra takon familjarët, bën plazh, domethënë edhe si fëmijë nuk i shef ato problemet, edhe të duket Shqipëria fush me lule. Pra, fokusohesh tek ato të bukurat, edhe ato që nuk, gjëra që nuk shkojnë si fëmijë nuk i vëren. Shumë e drejtë. Po, edhe domethënë ndoshta kjo më kapi domethënë si kështu, edhe mendova gjithmonë e kam kisha një më duket një idealizim të tepërt të Shqipërisë. Edhe domethënë kështu filloi gjithçka. Po unë kështu do ta implementoj edhe në rrethin tim. Di çfarë bëj unë domethënë me gjermanët, se kam pas një para ca kohësh një debat shumë të fortë që një nga këto pjesën e inferioritetit që kemi ne pas një debat në atë grupin Balkans, se si e kanë ata, se mbaj më të mirë fiks tash. Ideja është se Ekziston një lloj fare që direkt sa takoj një të huaj, domethënë ose një person të jashtëm, ne presim me këmbët e para, i themi që jo, është vend kështu, janë të prapambetur, janë kafsh, janë të dhunshëm, janë kriminela, drog, ça t'i vej në mendje, kupton? Kurse unë bëj tjetër, unë bëj test që të ka kapur ty, sepse kjo që të ka kapur ty edhe funksionon. I tregon edhe pjesën e bukur, i tregon edhe pjesën e mirë, i tregon pushimin, i tregon ushqimin, i tregon kulturën, pak nga pak, familjen, të gjitha ato gjërat e bukura që kemi për të ofruar ne. Dhe nëse një personi ka interes, tërhiqet, siç u tërhoqet ti si fëmijë, domethënë nga të gjitha ato të bukurat, atëherë ai do ketë dëshirë të merret me problematikën më vonë. Po në qoftë se ti për paraqet me problematikën në fillim, çfarë interesi mund të ketë ai njeri? Edhe kjo gjëja për të vetmi fakt sepse funksionon me emigrantët ose funksionon me çdo lloj njeriu tjetër është mënyra e duhur se si do ketë përafrimin, sepse në qoftë se ti nuk ushqehesh me një lloj ndjesie, pëlqimi dhe dashurie, ku do të kishte vajtur ndonjëherë mendja ty për shembull të tërhiqesh mbas Shqipërisë, në qoftë se pushimi i parë që do kishe bërë 12 vjeç do ishte skëter. Po. Apo jo? Ashtu është. Ashtu është. Nuk e di, unë ndoshta kisha edhe fatin që jo fatin, po isha jo si tip, si karakter, isha si rebel, se normalisht kur i, si themi, si thuhet, kur i thoja prindërit, pra kur i përballja me këtë, me pse kemi emigruar, se këtu që nga kaq mirë, ata sigurisht më kanë treguar që shiko se nuk është, Shqipëria nuk është vetëm koha e pushimeve këto 2-3 javë që jeti këtu. Edhe unë gjithmonë e sfidoja këtë, edhe thoja, mendoja me veten, po jo, nuk, këtu ka potencial. Pra unë, pra kisha një shkëputje, një hendek në mendjen time midis potencialit që Shqipëria ofronte edhe realitetin që ishte, edhe unë gjithmonë fokusohesha edhe sot, deri më sot, pra unë fokusohem gjithmonë te potenciali i Shqipërisë. Edhe jo tek realiteti, se natyrisht realiteti është Ka të bëj pak me gjërat që ne kemi studiuar kjo për shembull. Më akuzohem çik për idealist, se gjithmonë fokusohem si tek njerëzit, si te familja, si te shoqëria, si tek shteti, çdo lloj gjë unë shikoj gjithmonë potencialin. Nëse ka potencial unë merrem me X gjë ose X person. Nëse s'ka potencial unë thjesht next, e kupton? Nuk është edhe njerëzit ndihen shumë të sulmuar ato pjesa kur i thoj që plako ke potencial, mund të bësh këtë. Që ti po ja thua Shqipërisë, po ja thua një populli, domethënë se e njëjta gjë është, thjesht është në një skala shumë herë më të madhe, domethënë që është një komb ose një shtet i gjithë, le të themi, edhe nuk e di, do të gjetë një mënyrë çik më e butë, kështu për ta implementuar. Shumë interesante kjo. Pra nuk e kisha dëgjuar më parë që se unë zakonisht rrethohem me njerëzit që kur i them që ke potencial, e kështu e marrin si diçka e mirë, por në Shqipëri po e imagjinoj që mund të ketë njerëz që domethënë ofendoheni çik nga kjo, se ndoshta ti ju vë përballë realitetin dhe thon, oh, unë që jam keq. Pikërisht, janë ata persona që shikojnë ato që gotën gjysmën bosh, jo gjysmën plot. E ke parasysh? Fiks. E kur ti thua ke potencial, thonë, po ça, pse s'jam mirë mjaftueshëm? Në vend që duhet të thoshin që wow, ça peti te unë, ç'ne që të duket sikur unë kam më shumë potencial etj. Gjithsesi, janë lloj individësh ndryshme, është e çuditshme. Po ke studiuar komplet, domethënë në cilin status studimeve je tani? Unë tani po bëj temën e diplomës. Po. Edhe 2-3 lëndë tjera që shpresoj t'i mbaroj në tetor, pak a shumë. Në sa vjeç je ti, Franc? Unë jam duke shku për 27, këtë muaj i mbush 27, me 25. Mashallah, unë i mbush në gusht, i mbush 27, si një mosh pas. Super. Ti ku ke lind, Bleon? Unë kam lindur dhe jam rritur në Berat dhe kam ardhur për shkollën e lartë në Berlin, këtu ku jam tani. Sa vjet ka që ke ardhur në Berlin? Unë kam ardhur në Berlin në fund të 2014-ës. Kemi bërë një vit e pak gjuhën, një vit e pak të parapërgatitoren, studien koleg, nëse ke dëgjuar ndonjëherë si term. Kam qenë viti i fundit unë, se mbas meje pastaj atyre nuk u duheshin më, sepse u njohën ato certifikatat, diplomat e maturës shqiptare. Që sa harxhuam kohën, domethënë. Pastaj kam studiuar për inxhinieri ndërtimi. Okej. Fillimisht te tekniku, pastaj tek kjo si i themi ne applied sciences në shqip, o plak? Të aplikuara. E po, se është ndryshimi i sistemit të shkollës, nuk se është universitet dhe universiteti i këtyre shkencave të aplikuara këtu në Gjermani, mami edhe në Austri janë dy gjëra të ndryshme. Po, këtu quhet shkollë e lartë, më duket. Pra janë shkolla e lartë janë shumë teknik. Pikërisht, pikërisht. Unë kam nisur në universitet edhe e kam kaluar më vonë në teknik, pasi universiteti ishte shumë abstrakt për mua. Në disa lëndë, të themi të drejtën, ishte edhe i vështirë për mua. Mendoj se kisha kapacitetin që kërkonin ata në disa gjëra, por në të njëjtën kohë nuk ishte edhe mjaftueshëm interesante. Unë më hamendja mund të kem një çik kështu ADHD, çfarë janë këto gjërat e reja, se në qoftë se s'është interesante unë e humb direkt, nuk kam shumë tërheqje. Dhe jam person që gjithmonë mësoj nga personi që kam përballë, nga profesori, docenti etj etj. Kështu me të mësuar në shtëpi me të lexuar. Ciao. Nuk, më thënë, nëse kam dikë që është përpara, që është shumë interesant, që është energjetike dhe të bën, unë nuk bie poshtë dyshit asnjëherë. Edhe këto, po të shikosh diplomën time për shembull, të gjitha ato ku kanë qenë profesorët që qeshin, që bënin që të jep një shembull të bukur për shembull edhe të fusnin që kishin interaktim me ato, ato të gjitha janë domethënë nga 1.7 deri në 2.3. Shikosh ata të tjerët pastaj që ishin me provime në fund që thjesht lexonin ato foljet kështu, çka kishin në dras, ato janë 2.3, 3, 3.3, kupton. Po me nota kaluese pastaj. Po, pastaj një dy janë kaluese fare, pastaj normalisht gjitha mish mash, e kupton, nga fillimi deri në fund. Është studenti tipik, tha, ti je studenti tipik, tha. Kështu student si nga letrat që ke ca keq fare, ke ca mirë fare, ke edhe një pjesë mirë në mes, kështu që është gjë e mirë, se tregon dhe interesi dhe ku ka interes më shumë njeriu, kështu që. Po që nuk është një gjë e keqe. Kjo planifikimi territorial, domethënë në vjen Stadtplanung, quhet domethënë, për që ta kuptoj unë. Atëherë këtu quhet Raumplanung und Raumordnung, edhe un kam gjithmonë qef të them që urbanistika është një lëndë e re në universitet, por në Vjenë ka një histori të gjatë. Pra, këta e kanë kapur shumë herët, e kanë ndarë urbanistikën nga arkitektura që në vitet 70, pra vjet më duket a parë vjet gjatë koronës, nuk e di. Fakulteti ka festuar 50 vjetorin e departamentit të urbanistikës dhe të programit të urbanistikës. Goxha kohë, shumë kohë që ka. Se s'ma hante më, zakonisht në të gjitha këto është degë e re pothuajse në gjithë Europën, jo. Po, fix. Po plako, po ti ke ikur 3 vjeç në Luksemburg edhe vazhdon të studion në Vjenë, nuk ke qenë asnjëherë me shkollë me gjëra në Shqipëri. Shumë mirë e pas ke gjuhën në plak. Si e ke mbajtur? Si e ke si ta kanë mësuar të shtëpisë? Të shtëpisë ma kanë mësuar kështu, sa për t'u përgjigjur me familjarët e tjerë, sa për të muhabete të thjeshta. Pastaj unë e kam studiuar vet, kam dashur gjithmonë vet të kem më shumë fjalë në fjalorin tim, të kem një artikulim më të mirë. Luksemburgu edhe i na nxit, domethënë, na nxit për të mësuar gjuhë. Në Luksemburg flitet luksemburgishtja, që është një dialekt skajor, shumë i skajshëm i gjermanishtes, e që ka shumë fjalë frënge. Studiohet, domethënë mësohet frëngjishtja pastaj, gjitha ligjet në Luksemburg janë në frëngjisht, por komunikimin me shtetin mund ta bësh në frëngjisht, në gjermanisht, madje edhe në luksemburgisht, po nuk e bëjnë njerëzit. Pa ekziston si gjë. Gjermanishtën po, anglishtën, pra vllai im ka bërë një lice një çik më të lartë, se ka 5, si më thënë, 5 Stufen. Po 5 kategori. 5, fix, 5 kategori të ndryshme të liceve, edhe unë e kam bërë të dytin, vllai im e ka bërë më të lartin. Aty kishe pas mundësi edhe të studioje një gjuhë të pestë në Luksemburg, pra latinishtën ose spanjishtën ose një gjuhë tjetër. Edhe kështu që gjithë mjedisi atje është shumë gjuhësh, edhe unë thash ta shtoj edhe shqipen, kështu që. Shumë interesante plako, shumë interesante që paskan sistemin shumë të mirë ata me pesë gjuhë sa kemi pasur ne në Shqipëri, dy gjuhë kemi pasur, anglishten edhe ç'a të binte ndonjë gjë kështu në italisht, në frëngjishte kështu, në frëngjishte. Po, edhe pastaj pas disa vitesh e ke harru ose nuk e di. Po, ç'a bënim ne, të bënim ne, loznim letra shumicën e kohës, për ishme ato, po që s'ka qenë shkolla ajo, ka qenë skëter, po. Shumë interesante plako, po kush cila të pëlqen më shumë nga këto, gjermanishtja apo frëngjishtja? Unë jam më tepër nga këta nga ana gjermanisht folëse se Yes. Është interesante, shoqëria në Luksemburg ndahet kështu në gjermanisht folës, frëngjisht folës. Jo tamam kështu, po njerëz që kanë prirje ndaj atyre gjuhëve. Pra, edhe tek, domethënë, tek të rinjt, tek gjimnazistët ke për shembull, që e kanë më tepër frëngjishtën, më tepër gjermanishtën. Pra, se Luksemburgu është në të dyja sferat kulturore, pra është edhe në sferën frëngjishte, frëngjisht folëse, edhe në sferën gjermanike. Pra dëgjojmë rapin gjerman, dëgjojmë edhe rapin francez. Kupton, jemi në të dyja sferat. E mirë, ato mund të dëgjosh të dyja në njëjtën kohë se nuk e anullojnë njëri tjetrin. Të paktën aty janë në paqe ato, sepse janë të dy stile të ndryshme, kështu që that's fine, that's fine. Po mirë, plako, mirë. Po unë ram në kontakt bashkë me Klajdi, ram në kontakt bashkë, nis më thurje, sepse Klajdi më tha që është dëshira jote, ose mund të jetë më shumë të dëshirë, ti do ta thosh pas pak, që je pjesë e nismës thurjes, apo? Po. Je pjesë e nismës thurje dhe e ke pikën tënde më të fortë normalisht në bazë të asaj që ti studion, që po bën ekspertizën tënde në planifikimin urban, i bie e thënë shqip. Si është kjo historia? Nga qysh të vajti mendja? Vjen robi nga Luksemburgu në Vjenë, pastaj me nismën thurje? Shumë pyetje e mirë. Unë nisma thurjen e kam pas gjithmonë kështu diku në mendjen time që ekzistonte, edhe që kishin u futën në zgjedhje në vitin 2021, edhe nëse nuk do ishte për kodin ton zgjedhor që është, domethënë, katastrofal, ata do kishin sot një deputet, por gjërat janë siç janë. Unë në fakt, shiko si është puna. Nuk, pra ideja ime është të futesha si kandidat i pavarur për Këshillin Bashkiak. Kur e hapa, siç thash, pastaj kodin zgjedhor, shoh që për të kandiduar si pavarur për Këshillin Bashkiak, që është parlamenti i qytetit, të duhen 1% firmat e 1% të zgjedhësve në atë territor, pra në Tiranë. Ta zëm zgjedhësit në Tiranë janë 700.000, edhe më duheshin 7.000 firma nga qytetarët për të kandiduar për nominimin vetëm, për kandidim. Për nominimin për Këshillin Bashkiak, edhe e njëjta vlen për nominimin për kryetar bashkie. Pra, ata ishin komplet të paaftë të bënin një, si më thënë, një përshkallëzim të çfarë të duhet për të kandiduar si këshilltar ose edhe si kryetar bashkie. Po ti ke në shtetësi shqiptare plak? Kam, po, kam. Ah, okay, në rregull. Domethënë që më që kishte atë të Luxemburgut, po më bërë pak dyshim se si mund të, se çfarë s'ndodhte ne. Nuk hoqja dorë nga shtetësia, e kisha gjithmonë, po si më thënë isha në pikpamjen e shtetit, isha si dikush që nuk e kishte tërheq kurrë pasaportën. Pra s'kisha aplikuar kurrë për të marrë një pasaportë. Edhe ka shumë njerëz në Shqipëri për shkak të varfërisë, jetojnë nëpër fshatra, nuk kanë shumë mobilitet dhe nuk kanë pasaportë. Pra, thjesht nuk e posedojnë dokumentin. Po, po, e kuptoj qartë. Domethënë, këto kishin këto kushtet idiote për që ti të futesh si kandidat i pavarur, kështu në këtë mënyrë ti zgjodhe. Edhe unë thash tani çfarë ekziston si ofertë në Shqipëri, sado e vogël, sado në Zanafil, edhe domethënë më afërta për mua ishte Nisma Thurja, sepse unë ata njihja edhe ishin të vetmit, pra në momentin kur i kontaktova ishin të vetmit, pra që nuk kishin konsumuar pushtet, që ishin të rinj, që kishte një frymë antikorrupsion gjithmonë. Pra, si më thënë, po ta marrim, po ta krahasojmë sot, po ta marrim Lolitën, siç është sot, për shembull, e para disa viteve bie Nisma Thurje, pra, Edhe pra kishte një, edhe ishte Facebooku atëherë, pra sot është më tepër Instagrami. Kupton? Pra po të marrim, si më thënë, brezin ton, me çfarë media që jemi rrit, për mua personalisht ishte para, nuk e di sa, 6-7 vitesh ishte Facebooku dhe, nuk e di, Nisma Thurje, kishte edhe disa faqe tjera. Pastaj sot nuk e di çfarë konsumon brezi, po më tepër është tek formati i Instagramit, edhe është tek Lolita, nuk e di, Jeta Osh Qef. E mirë, se ndryshimi mes tyre është Lolita është grup, kurse lëvizja Nisma Thurje, më fal, është ka qenë grup aktivist, me sa di. Po, pra, okay, do më thënë. Se janë çik dy platforma ndryshme, sepse Lolita, për shembull, është për qefin e vet, edhe kush do mund të bashkohet, domethënë, që të japë një kontribut, kurse mamën e Nisma Thurje kanë qenë gjithmonë me atë frymën që të japim diçka, të bëjmë diçka, apo? Po, do më thënë, edhe ku doja të dilja tani, pra këta kisha në radar, le të themi, edhe aty u bashkova natyrshëm. Edhe e kapa pak veten që bëra një gabim, se ideja është të bashkohemi të gjithë, jemi ne, do më thënë, ne të rinjt, me mentalitet të ri, me që nuk duam korrupsionin, i dim ku janë problemet në Shqipëri, kemi mbi gjithash një epërsi morale ndaj PS-s, PD-s, të gjithëve që kanë qenë në pushtet. Pra kjo është forca jonë më e madhe. Kemi epërsi. Shikoj, nga ana filozofike, për shembull, nga ana filozofike, Arjan Curi që vete te Çani, për shembull, do thoshte ju se keni provuar, kështu që nuk mund ta dini. Po. Se këtë kemi problem ne, jo, më kupto ku e kam, nuk e kam tek ti personalisht, e kam si fenomen, si fenomen i gjë, ne jemi një popull, kemi trust issues të plak, e kupton, ta bëjmë si meme, ne jemi vërtet popull paranojak, që kemi mungesë besimi të theksuar në çdo lloj individi, edhe shumë njerëz, për shembull, gjithmonë e kanë të pjesën që ata janë të rinj, jo, janë të pakorruptuar, po janë të pakorruptuar se si ka vajtur rasti, po ti biri rasti, do bëjnë kështu, do bëjnë ashtu. Ishte dikush që komentoi, domethënë, para disa episodesh kur është nxjerrë ajo me Arlind Qorin, me Brunildën tuaj nuk kishim pothuajse asnjë koment negativ, por me atë Arlind Qorin e kishim që jo, po ky nuk është korruptuar, por kur të vi ky do jetë edhe më keq se ata. E kupton? Kështu lloj populli jemi ne. Tani ideja është si luftohet kjo, si mbushet mendja këtij. E kjo është shumë e vërtetë. Edhe njerëzit deri diku as nuk kanë faj, pra se po të shohim Aleancën Kuqezi, po të shohim sfidën për Shqipërinë. Pra kemi pasur në historikun ton më të ri në Shqipëri, në historinë politike, në 10 vitet e fundit ose më shumë, pra lëvizje të reja që kishin lindur shumë shpejt edhe kishin frymëzuar njerëzit shumë shpejt, edhe pastaj do të thënë u dëshmuan që ishin, pra kanë abuzuar me besimin ton. Pastaj edhe sfida për Shqipërinë, le të themi edhe Gjergj Bojaxhiun, pra unë e konsideroj veten time, do të thënë, të zhgënjur nga të gjithë këta, se edhe unë deri diku i përkraja, pra për mua të paktën më duken si njerëz që po sjellin diçka të re në politikën shqiptare, por na zhgënjyen. Pra natyrisht që njerëzit do kenë pastaj këto probleme besimi. Pastaj si zgjidhet kjo? Unë besoj që Nisma ka marrë një rrugëtim shumë të mirë, pra ata u futën për të qëndruar në politikën shqiptare. Pra pas, le të themi, se edhe mund të quhet dështim viti 2021 zgjedhjet për Nisma Thurjen, por ne jemi akoma këtu. Pra, kjo më pëlqen te Nisma Thurja, duhet një farë lloj konsistence. Është njësoj si duhet konsistencë dhe persistencë ose këmbgulje në shqip. Këmbgulje. Ti je këmbgulës normalisht. Podcastin tënd, për shembull. Ke filluar tek episodi 1. Ke nxjerrë episodin 69, shumë bukur. Pra, kjo është konsistenca. Edhe unë fare mirë ty mund të të shoh, për shembull, pas disa vitesh, si, do më thënë, një platformë 10 fish më të madhe, me një audiencë 10 fish më të madhe se ç'ke tani, për shembull. Klum goja. Klop pa hojs. Kështu që duhet konsistencë. Një, pastaj nuk e di, pra duhet tregosh edhe si më thënë profesionist, duhet të dëshmohesh në shumë aspekte, edhe unë jam relativisht i ri në politikë edhe nuk e di, kam idetë e mia. Po kjo duhet pra, shiko, më këtë mos mundohet ta justifikosh se je i ri në politikë. Gjithë kanë qenë të rinj në politikë. Ideja është kjo pjesa e dytë që vjen nga mbrapa, që ke idetë e tua. Kjo është gjëja e mirë. Ti je i ri në politikë, ç'është politika më valla? Unë e vë re këtë, jo po s'është politikan, jo po kështu, jo po ai ka mbaruar për politikë, jo po ka mbaruar për diplomaci, jo po ka bërë të shkollë. Ajo nuk nënkupton asnjë lloj gjëje. Nuk duhet të kesh studiuar shkenca politike që ti jesh politikan i mirë. Jo, ti mund të jesh manipulues i mirë sepse ti e di se si funksionon sistemi në bazë. Po zakonisht politikan të mirë ka qenë dikush që ka një lloj ndërtimi, po më shumë se sa përfaqësohet nga ky ndërtim, përfaqësohet ka ato idetë e veta që do t'i çojë përpara. Kjo është. Po problemi që, shiko, një problem kolosal në Shqipëri është sepse ne nuk kemi parti të vogla të djathta. Ose, e thënë ndryshe, më qartë, jo se s'kemi të vogla të djathta, kemi, po kemi kështu remnants of the past, ne kemi disa relike që aty kanë ngelur aty, i shikon, për shembull, Der Dashej, gjithë e duan Dashejn. Dashamir Sej është personi më i dashur nga të gjithë. Po Dashamir Sej është më i vjetër se sa shteti shqiptar, plak, e kupton? Dashamir Sej ka lindur me Jezusin, nuk bëhen këto gjëra tash, duhet të krijohet një çik, të vinë çik gjaku ri, të ndryshojnë çdo lloj gjëje. Unë për shembull nga gjithë personat që kam pasur deri tash, më të vjen keq për të vetmin fakt sepse jam shumë i zhgënjyer për sa i përket anës së djathtë, sepse nuk ka zero përfaqësim, domethënë. Përfaqësimi i anës së djathtë, atë të flasim për të djathtën politike, shteti i vogël, ekonomia e lirë, etj etj, këto lloj gjërash. Nuk ka përfaqësim, e ka përfaqësimin zero. Ana e majtë ka përfaqësimin shumë të mirë në politikë të vogla, ana e majtë majta qendrore që është nisma thurje, ose le të themi pak majtas, edhe e majta me kasë pastaj siç është Lëvizja Bashk. Pavarësisht se ata tani e ndryshojnë, unë e vura re se Alindi është shumë i përgatitur dhe mua më vjen shumë mirë që është shumë i përgatitur dhe është gjithmonë sanft, i thonë gjermanët, në kohë të zgjedhjeve është gjithmonë shumë i butë. Po ma më sa kalojnë zgjedhjet do kthehet prapë tek ajo radikalizmi vetë. Që është okay, ai për të paktën e çfarë më pëlqen mua, ai të paktën ka ideal, me atë mund të grinde, mund të pas sepse ai ka ideal të paktën, ai ka diçka në mendje. Tjetër gjë nëse unë nuk përputhem me këtë, ose në shembujt e nismës thurje, për shembull, që janë gjithmonë pragmatist, ka një njeri që merret me këtë, ka një njeri që merret me atë, nuk janë njerëz pa lidhje fare. Mua më pëlqeu edhe Klajdi atë ditë që më tha që këto janë disa gjëra që ne kemi menduar. Edhe kur unë e bëra pyetjen po për sa i përket Stadtplanung, sorry, për sa i përket urbanistikës edhe planifikimit urban, i thash që unë këtu e kam interes sepse jam marrë vetë me këtë punë, unë kam pasur formimin edhe të përgjithshëm, se unë kam pasur diku te 12 module në universitet për sa i përket planifikimit urban edhe rrugor. E thashë më kjo më gjë më intereson, edhe në disa sekonda domethënë e gjeti dikë që ishte pjesë e komunitetit. Nuk e ke këtë në as te Bindja Demokratike apo mos të fillojmë tash të kapemi me emra se nuk është dhe shumë fair ndaj atyre të tjerëve, po që kjo është një hap i mirë. Hapi i që duhet të jemi një çik pragmatist. Le përderisa ti je aty dhe unë jam këtu, do të thotë diçka, do të thotë që ai shtet nuk i do njerëzit që mendojnë ndryshe deri diku. E kupton? Jo vetëm nuk i do, i nxjerr jashtë, i bën të ikin. Njësoj se në kohën e Enverit, atëherë të paktën i thoshte direkt, a jeni disidentë, do ju vrasim se jeni të shkolluar, keni mendim ndryshe, dhe pastaj i zhduki komplet që ishin zgjuar dhe filloi krijoi nga hiçi një klasë tjetër të re inxhinierësh, por inxhinierësh ishin të indoktrinuar, inxhinierë shembulli, se gjithashtu ishin. Gjithë ata që u krijuan ishin të indoktrinuar. Megjithëse ajo është double-edged sword, se ajo të kthehet mbrapsht, sa do të ta kontrollosh, nuk mund ta kontrollosh për gjithë jetën. Unë mendoj se njëjta gjë po ndodh tani. Më fal. E njëjta gjë po ndodh tash për faktin se çfarë po bëjnë ta. Qa janë mjek, inxhiniera, X, Y, drejt shejtan, qa janë ka një lloj farë standardi, domethënë ose të politizuara. Pikërisht. Qa kanë një lloj standardi ose le të themi që kanë një lloj ambicie. Se është tjetër gjë të dalësh me nota të mira, tjetër gjë është të kesh ambicie. Ambicia është më e rëndësishme. Këta i ikin. Sepse këta nuk janë të pakontrollueshëm. Nuk mund të kontrollosh dikë që ka ambicie të çajë në jetë, është i pakontrollueshëm ai njeri. Edhe çfarë bëjnë politizojnë këta të tjerët që janë okay me atë rrogën e tyre, thjesht duan të Mediokre. Mediokër të dalin deri në fund të muajit, edhe normalisht mbajnë vetëm të, këta numri i këtyre, domethënë përqindja e këtyre rritet, numri i njëjtë është, po thjesht rritet përqindja se ikin këta të tjerët. Edhe është e njëjta gjë që ndodh atëherë, thjesht po krijon një lloj klasë të re që është indoktrinuar, që është e varur 100% nga shteti. Jemi një nga shtetet në Europë, edhe në Ballkan më hamendje që kemi administratën më të madhe. Ashtu është, po. A kemi. Nuk e di, po aty e kanë hambarin e votës, aty e kanë, do më thënë, është hera e parë që unë po merrem me intensivisht, pra jam brenda një fushate zgjedhore për një subjekt zgjedhor, edhe po shoh kundërshtarët që përdorin si thënë në anglisht thon every trick in the book. Pra, Po. Ata në buk, në mbas librit, para librit, në tavolinë, çdo gjë. Kjo shkencë, pra shkenca e vetme në Shqipëri është se si të nxjerrim sa më shumë vota në mënyrë, domethënë, me dallaveret sa më të ndryshme. Kam dëgjuar për shembull, pra ujësjellësi, për çfarë shërben në Shqipëri? Ujësjellësi shërben se ujësjellësi, sektori i ujësjellësit ka shumë, për shembull, është një zë në, si më thënë, në faturat, buxheti, nuk e di si quhet, quhet ujë i pa tarifuar. Pra ujë që këta thon humbet në rrjet, pra e kemi rrjetin e dobët edhe humbet në rrjet. Kjo shërben në fakt për lehtësimin e disa bizneseve, pra ju thon bizneset, shiko, mos e paguani më ujin për, nuk e di, ose ju a falim faturat e ujit se e llogarisim si ujë i humbur në rrjet. Pra, deri aty ka vajt puna, domethënë është super interesante, pra duhet tamam të futesh një herë aty. Kjo është kriminale, nuk është interesante plako. Kjo është tejet kriminale, kjo është thyerje e ligjit në kuptim drejt për drejt. Edhe krimi sofistikuar është interesant. Është shumë interesant. Kjo që nga domethënë Jo, problematika që shoh unë në Francë, domethënë se dua të diskutojmë çka të pjesën e planifikimit urban të Tiranës, me që ajo është tema kryesore. Po para fund atje ideja është që këtë shikojmë më të vështirë unë. Në qoftë se nesër pasnesër do dali, domethënë një parti me gjak të ri komplet që të jetë, ku dëgjoj, konservatore ose neo tradicionale, le të themi. Ma ka mësuar Dario Haruni që e kam pasur te episodi 64 këtë. Edhe është vërtet një term i bukur. Nëse do dilte nesër pasnesër një parti e djathtë neo-tradicionale, për shembull, normalisht unë nuk do mbështesja as Nismën Thurje, as Lëvizjen Bashkë, sepse ajo më paraqet mua. Po të paktën do kishim një diskurs bashkë, do kishim një lloj diskutimi, e kupton, do përputheshim, do shkëmbenim ide. Me këta nuk shkëmben dot ide vëlla, me këta vetëm pazare mund të bësh, e kupton? Fiks, jo, edhe mua për shembull do më bëhej qefi, po të kishte një e djathtë të re në Shqipëri, e djathtë të qendrës, sepse unë nuk e kam problemin me, si më thënë, se kjo është pasuria e demokracisë, të kesh edhe të majtën edhe të djathtën. Po me një të djathtë të re, edhe një e majtë e re mund të diskutonte me një kulturë ndryshe. Pra, ne nuk do bënim sulme ad hominem, pra ndaj njeriu, ndaj personit, shife si ka flokët, shife si është vesh, si ve lidhjet familjare, domethënë, por ne do të merreshim me thelbin që tjetri thot. Edhe kjo është domethënë të bënim çik debat politik e burr, të bënim një çik ideologji politike, se jemi vetëm post politike, jo vodhi beri, korrupto, korruptoi. Jo asnjë lloj politike ekonomike, asnjë lloj politike taksash, asnjë lloj politike sociale, asnjë gjë, nuk diskuton njeri për to. Kjo më duket show, pra gjithçka Jemi si në Afrikë. Show. Tani e di çfarë më pengon mua për shembull, opinioni. Opinioni nga Blendi Fevziu. Edhe ai është një mamuth aty. Po të marrësh opinionin, e kam vënë re, po të marrësh episodet për shembull vitet e para, nuk e di, kishte edhe debatin Nano Berisha. Nano Berisha, që i pari dhe i vetmi. Po kishte edhe debate, domethënë shumë përmbajtësore. Pra ato që kërkojmë ne sot. Pastaj në një moment edhe Blendi aty se kur je në një punë për një kohë të gjatë, edhe si më thënë abuzon edhe me pozitën që ke. Blendi nuk e di. Unë kam qenë edhe aktivist i vetëvendosjes këtu në Vjenë, deri kur e morën pushtetin, pastaj nuk u mora më. Por pra u mora shumë edhe me politikën e Kosovës, edhe është nuk e di, është si nata me ditën. Aty ke debate politike në Kosovë. Pra, nga gjërat më elementare është që ta lësh tjetrin të përfundojë një mendim. Flet njëri, mbaron, flet tjetri, pra shpalosin mendimet e tyre edhe nuk e ndërpresin njëri tjetrin. Është kaq elementare, nuk e di. Edhe Shiko, ti e thua këtë, edhe unë njëjtin mendim kam qenë. Zhurmuesi më i madh. Pra ai kërkon zhurmën, ai kërkon show-n, ai nuk e di më. Nuk e di çfarë roli ka ai aty. Është clickbait ai, plak. Kupton? Ai duhet të jetë interesante. Po ne jemi popull show-i, o plak. Nuk Po ne jemi popull që e duam atë lloj gjëje. Ne jemi popull që kemi qejf show-in, kemi qejf kur shikoj njerëz të zihen. U, zoti mua, shikova, po bërtasin, po bëjnë. Unë dua që të jemi popull që të merremi me sporte, që të merremi me hobi, që të merremi me gjëra që neve na përmbushin vet edhe. Tashi, a e pesa ishte radha për biletat e Big Brotherit për Luizin? Ishte me kilometra, plako, kupton? Unë e di, ty të lumtë goja edhe fjala jote në vesh të Zotit, kur i thon pleqt, inshallah ashtu u bëft. Po me këtë situatë që jemi për momentin, duhet të jemi një çik pragmatista nga ana që do luajmë këto letra që kemi. Letra që kemi janë këto. Po për sa i përket pjesës së Kosovës, shikoj, edhe unë kështu mendoja. Po kemi një mikesh të mirë që është gazetare nga Tirana, po punon në Kosovë, që merret normalisht me politikën e brendshme kosovare, Alisa Bravo, përshëndesim Alisën. Jo, plako, është shqiptar jemi. Ne me nder muhabetit jemi një më nga fillimi deri në fund, se unë kam vënë në disa debate dhe atje, janë shumë nga këto që thua ti që e respektojnë mendimin e njëri tjetrit, flasin mirë. Unë kam parë disa gjëra. Me ke parë, mban mend atë emisionin e famshëm me Artan Lamen dhe Fevziun që i thot pusho ai? Edhe kjo ishte i gjithë emisioni ashtu. Është po shikon, ishte të shtata e ka ai kanali. Gjithsesi. Po tani të shtatë është një fenomen i ri. Ne, normalisht. Gjithsesi po bën një farë lloj buje. Ç'a ndodh në Shqipëri me këtë pjesën është që mua më ka humbur besimi tek ajo, no? Nuk më ka humbur besimi tek kjo pjesa që vet do bëhen apo jemi kështu që duam, nuk e duam, ne nuk e duam njerëz të zgjuar, plako, sepse nga ajo fenomeni që tham që parë që kanë ikur. Sepse ata që i donin, ata kanë ikur e kanë krijuar diçka të tyre. Ne nuk i duam njerëzit, e kupton? Ne edhe ndonjëherë disa persona që do duket sikur mbështesin, në të vërtetë nuk mbështesin. Do të thënë në emër të apo unë do të them Francit diçka, sepse unë të dua të mirën, Franc, prandaj meqense unë të dua të mirën, unë mund të them çfarë ndoj trapi mua, domethënë. Mund ta lëshoj gojën, mund të të shaj, mund të të fyej, mund të them je i keq, por unë e bëj këtë vetëm sepse unë të dua të mirën dhe të dua që ti të ndryshosh. Do të thonë, kjo është mentaliteti toksik shqiptar që unë jam njeri i mirë dhe të dua të mirën, edhe për këtë arsye mua më lejohet çdo gjë. Është ajo shprehja e vjetër që kush të rreh të do, e kupton? Është akoma ajo paranoja e fëmijërisë, që është ajo mentaliteti i vjetër domethënë. Dhe këtë e kemi shumë të keqe në Shqipëri, se edhe çdo individ që mendoi të nxjerrë diçka të re, do i gjet një kritik, domethënë. Që ti do bësh diçka të mirë, jo po pse s'bëre edhe këtë, kupton? Ti do planifikosh dy rrugë në Tiranë. O, po pse këtë rrugën pse nuk e bëre ti? Ça, nuk ishte aq e rëndësishme kjo rruga sa këto dy rrugët e tjera? It's never enough, plako. Janë të fokusuar vetëm te drama. Jemi popull show-i, prandaj ecin këto trash TV siç janë dreq për puthjen e Big Brother. Ne jemi popull show-i. Ideja është që si ta monetizojmë ne, si ta përdorim ne që duam diçka ndryshe këtë gjë. Ideja është që si ta përdorim këtë show-in, ta kthesh në diçka tjetër që të përfitosh edhe nga ana ideologjike, edhe nga ana politike, edhe nga ana inovatore. E kupton? Nëse ti do të sjellësh një ide tënde për shembull që po e studion dhe që e ke përgatitur, ideja është që duhet të kesh parasysh që gjithë kohës jemi popull show-i. Kështu që është kjo brokoli që duhet paketuar si karamele për shqiptarët edhe t'ja japësh, të ndryshe nuk e prek me dorë, e kupton? Po, kjo është sfidë e madhe, është unë e mendova gjithmonë nga ana tjetër, pra unë e mendova gjithmonë që shiko, unë do eci me idetë e mia, parimet e mia, edhe le të filloj me një numër të vogël ndjekësish që përmes konsistencës që përmendëm më parë, ky numër i ndjekësish rriten edhe emancipohen, pra si lëvizje e re që jemi, besoj që jemi më tepër tek emancipimi i njerëzve. Normalisht po të ecim me këtë mënyrë që thua ti, pra që këtë të shfrytëzojmë këtë, nuk e di, këtë kulturën në Shqipëri e të bërit politik përmes show-t, nuk më duket afatgjate. Jo, ta shfrytëzojmë thash. Unë po them, po kjo nuk vlen vetëm për Nismë Thurje, domethënë, kjo vlen edhe për mua, domethënë, sepse unë nuk kam e kam atë platformë atje ku dua. Unë e shikoj e njëjtë të vetja atë për shembull, sepse unë nuk merrem me këto. Po të tregoj unë direct message në Instagram ran për gjëra, domethënë, ku më ka shkruar ju, po pse s'bën ti për Përputhen, jo po pse s'bën për Donaldin e Big Brotherit, tani pse s'bën për Luizin, se këto shisen, plako do marrësh klikime, plako do bëhesh shumë i famshëm. E kupton, mund t'i bëja ato, po s'kam interes, Nuk më duken idiotësira. Për shembull. Janë thjesht, domethënë, gjëra që unë nuk kam interesin, sepse mua më duken, okay, edhe nëse dy veta e dëgjojnë të, pff, është boring për ty, tani më fal, domethënë unë ky jam, nuk është se jam më i mirë në jetën e përditshme, domethënë, nuk është se po bëjmë ndonjë lloj far aktrimi. Po edhe kjo është mënyrë e gabuar, mendoj, se edhe unë e kam gabim dhe ata e kanë gabim, e kupton? Diçka në mes është ajo e dura. Ndjeja që nuk mund të bësh, nuk mund të sakrifikosh idealin tënd për të bërë i famshëm, se ajo është gabimi më i madh, numër 1. Aty mbaron si njeri. Aty vdes qenia jote nëse ti sakrifikon. Aty fillon korruptimi, domethënë se vdes qenia jote nëse ti bën idealin. Por në të njëjtën kohë nuk mund të mbash edhe idealin deri në vetë shkatrim. Se pastaj ideali jot nuk arrin të mbijetojë dhe nuk do përcillet në botë. Kështu që ideja është që edhe unë jam duke e studiuar të pjesën që si ta të përdorim këtë veglën për këtë qëllimin. E kupton? Kjo Si kam gjetur akoma, kur ta gjej do ta them me ty, pës. Kjo ka ndodhur për shembull në një rrafsh tjetër, për shembull në rrafshin e identifikimit tim politik, se unë në fillimet e mia isha i majt, isha aty ku është lëvizja Bashk tani, le të zëm, në mos edhe më i majt, pra nuk është turp ta them për shembull anarkizmi, edhe se për shembull anarkizmi ka shumë drejtime edhe mund të bëhet për shembull me internetin për shembull. Pra të heqim autoritetin, po jo ligjin, se anarkizmi keq kuptohet për shembull me mos prezencën e ligjit. Po aty isha, aty nuk jam më, edhe me kalimin e kohës jam këtu ku jam, pra jam qendër e majt, edhe jam goxha rehat. Pra ishte kjo, pra duhet ikja nga idealizmi i tepërt, po edhe të bëhesha komplet qendër, se edhe mua qendra më pengon, se qendra për mua është pra populizëm, shumë pragmatizëm. Pra ne jemi, besoj edhe Nisma Thurje edhe unë personalisht, jemi te kjo që përmendet ti tani, jemi diku në mes. Pra mundohemi të jemi aty, të jemi një, nuk e di. Është pozicioni i mirë, ti je në mes, në mes, në qoftë se di ta luash lojën mirë në mes, në mes je kingmaker, je vendosës më vonë. Në qoftë se më vonë do ketë lëvizja bashkë, në qoftë se do dalë edhe një parti që është e djathtë, e djathtë, do bëjmë, kur të bëjmë betejat politike, normalisht qendra do e vendos kush e formon koalicionin, kështu që ajo, shiko, nuk është pozicioni i keq, përkundrazi. E ne kemi diskutuar edhe në specat e Lolitës, edhe në shumë vende të tjera, për shembull, dhe ideja, dëshira është ne nuk jemi budallenjë, se ne e dim që as lëvizja bashk, as Nisma Thurje nuk do jenë në mazhorancë, kupton? Ne nuk fluturojmë me presh, kur i thon populli. Thjesht duam që të ketë 2, 3, 4, ja 5 deputet që të bëjnë çka të balancit, që të, nëse merren vendime, domethënë, të jetë një farë lloj shkëmbimi që jo, do bëjmë këtë. Nëse ti do këtë nga mua, domethënë që të marrësh mazhorancën, do bëhet kjo gjëja, ndryshe s'ka, s'funksionon. Ka ideja Ideja është me këtë sistem, me këtë sistem ata i kanë vënë vulën që s'ka shanse fare, pa u ndryshuar sistemi vllai. Unë kam shumë shpresa që kësaj radhe të futemi në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Aty po ta marrësh për shembull atë grafikën e ulëseve në një parlament për shembull, ke P D-n, ke P S-n, edhe pastaj ne të bëhemi si pyk, pra të çajmë. Këto dy partitë e vjetra, edhe të sigurohemi të mos ketë asnjëra shumicën. Edhe kjo ishte e bukur gjithmonë në Këshillin Bashkiak të Tiranës, se u mora një ditë edhe pash si më thënë si ishin raportet e mazhorancës e këto. Kryetari nuk e kishte gjithmonë shumicën e Këshillit Bashkiak. Pra, imagjino, para vitit 2019, Këshilli ishte pra me mazhorancë jo të kryetarit, pastaj gjithmonë edhe sa herë që u ndruam, pra u bë pastaj Lul Basha edhe ai nuk e kishte shumicën në Këshill Bashkiak. Po. U bë Erion Veliaj për herë të parë, nuk e kishte shumicën në Këshillin Bashkiak. Pra kjo është e shëndetshme. Kjo është e shëndetshme. Normalisht. Pra, ne kemi bërë një regres të madh pas vitit 2019 ku pra e dim çfarë ndodhi, PD-ja nuk u fut në zgjedhjet vendore, bëri atë që bëri, gafën e madhe. Pra këtu ka filluar regresi në përfaqësim, se Këshilli Bashkiak është përfaqësim. Edhe kjo kriza, si më thënë, unë e shoh si krizë përfaqësimi këtë që njerëzit duan të shkojnë me fituesin, pra si më thënë, duan të shkojnë me Luizin. Duan të po ajo është ignorancë, pra, këtë po them. Duan të shkojnë me PS-n, po pra ky është problemi, pra Luizin mund ta marrësh, okay, shko pas Luizit, por jepja Luizit ekzekutivin. Po Luizit mos e jep përfaqësimin, kupton? Po pikërisht, po pikërisht, po unë, shiko, unë e kuptoj që ti je më i sjellshëm, e kupton, edhe nuk, janë ca gjëra që ti nuk i thuaj dot. Për këtë arsye ja ka persona si puna ime, se mua nuk më intereson shumë dhe unë i them se jemi ignorant të plak, jemi të paditur, nuk e dim se çfarë do të thotë, domethënë. Është, shiko, nga ana psikologjike fara më e rrezikshme e njeriu është ajo fara që thotë jam me fituesin. Kupton? Se është klientelizmi, është ajo LSI-ja e Ilir Metës, është ai lloj individi që nuk ka asnjë lloj parimi, nuk ka spin, nuk ka shpirt, nuk ka asnjë lloj gjë, nuk ka kurriz. E kupton? Edhe do ikësh, unë jam me atë që fiton. Larg atyre lloj individëve. Larg atyre lloj individëve. Në qoftë se je po shikon një ndeshje futbolli me dikë dhe ai robi thotë jam me atë që fiton, mos shiko më ndeshje futbolli me atë njeri. Ai njeri nuk është njeri i duhur, e kupton? Ose thoj mos shif, plak nuk shoh, ose nuk më pëlqen asnjëra, ose të ndeshje me këtë, të ndeshje me atë. Kini një mendim drejt ai. Po duhet të ketë një mendim robi ç'është kjo me atë që fitojnë. Me atë që fitojnë, ai, domethënë ajo është definicioni i të qenit dele, definicioni i njeriu që nuk ka asnjë lloj mendimi të pavarur që është gjatë gjithë kohës duke ndjekur verbërisht kushdo që të vijë aty sipër, domethënë. Fiks. Fiks. Klasa më e rrezikshme e njerëzimit ajo është. Tifoz llëku. Sepse këto shndërrohen në turma, shumë thjesht, janë të thjesht, shumë të malleable, janë të manipulueshëm gjatë gjithë kohës dhe këta janë vërtet shumë të rrezikshëm sepse këto lloj shtresash njerëzimi janë përdorur nga çdo lloj politikani për të ndezur revolucione të qena e të paqena për të shkatëruar mira jete edhe për të vrarë e të persekutuar me gulage, me kampe përqendrimi etj etj. Pikërisht kjo lloj shtrese e njerëzve është përdorur, sepse janë thjesht të manipulueshëm. Me këta njerëz mund të bësh edhe për shembull akrobacira mendore, se për shembull të marrësh ata që janë me PD-n verbërisht. Ore, Ilir Meta, ata e kanë shar Ilir Metën. Tani janë me Ilir Metën. Po do votojnë partinë e Ilir Metës. Pra, me këta njerëz mund të bësh çfarë të duash. Është shumë e vërtetë. Është, Janë dele, po janë, shiko, gjithë në Shqipëri ato lloj parimi kanë. Edhe këta kanë të drejtë vote, që nuk është diçka e keqe të kesh drejtë vote, po nuk e di, prandaj jemi edhe tek kjo, tek emancipimi. Jemi edhe duhet është kjo që thua ti, duhet gjetur mënyrë për të emancipuar, duhet gjetur një mënyrë, nuk e di, më atraktive, më tërheqëse për të E di çfarë do të bëhet plako, unë mendoj do të bëjnë këto që bëjnë këto, shtrasin klepa këto, këta jo, green movement, to budalliqe që janë. Po. Aktivistët për E, po. Pikërisht unë jam kundër fare atyre se mua më duket idioci komplet, por mua më pëlqen mënyra e bën ata sepse ata pushtojnë vëmendjen. Pushtojnë hapësirën publike, pushtojnë Ata pushtojnë hapësirën publike, domethënë, edhe normalisht atyre nuk ka për të funksionuar në konceptin afatgjatë, sepse ajo është nuk është feasible, nuk është diçka që thjesht nuk është e bëshme ashtu siç e kërkojnë ata. Por në qoftë në këtë mendoj se në rastin e Shqipërisë do jetë e bëshme, se ne nuk po i kërkojmë këto gjëra që kërkojnë ata. Ne nuk po kërkojmë gjëra abstrakte, ne kërkojmë gjëra reale. Kështu që nëse në çfarë do lloj mënyre një organizatë, domethënë, ku dëgjon, ore e zëm të bëhet Lëvizja Bashkë, Nisma Thurje, Buçi Podcast, Lolita, Jeta Oshqef, to mblidhen gjithë bashkë, domethënë, do pushtojnë hapësirën publike në një mënyrë që nuk është para asnjëherë përpara, është thjesht çështje kohe. Sepse këtë kemi një problem, janë si ato thuprat e Skënderbeut, e kupton? Edhe një gjë që ne nuk na ka pëlqyer e ka bërë dhe administratori i Lolitës të në Në pyetjet e veta, edhe unë e kam bërë disa herë, por nuk jam dashur të zgjatem ose të përsëritem shumë herë. Unë nuk e kuptoj pse partitë e vogla nuk bashkohen bashkë, sepse pavarësisht se unë nuk përfaqësohem nga gjithë e majta, unë do votoja 100 herë për një koalicion të tillë vetëm e vetëm që të vegjlit do thoshin: "Shikoj, çfarë do bëjmë ne? Ne do mblidhemi të gjithë bashkë tash. E do i hedhim ta. Edhe kur t'i hedhim ta, atëherë mund të vazhdojmë beteja të shëndetshme politike me njëri tjetrin për idealet tona." E kupton? Po hajde të hedhim një herë, domethënë hajde ta heqim një herë kancerin shoqëror me rrënjë, ta marrim, ta hedhim në kosh, edhe kur trupi të jetë i shëndetshëm, atëherë mund të bëjmë këto betejat e tjera që trupi të jetë i aftë të përballoj, sepse trupi me këtë sistem, trupi është shteti në këtë rast ose populli, është aq i dëmtuar, është aq pa buks, është aq me pamundësi, me mungesa financiare, saqë nuk e ka luksin të dëgjoj Francin apo të dëgjoj Bleonin që thonë jo po idea politike, e kupton? Ai e di ti tani për shembull që të dëgjoj njëri mua që flas sot, po ti e budallati apo bën vetëm. Ne nuk na del rroga deri në fund muajit, ti më thoj mua ideali politik. Edhe ideja është aty duhet të hiqet ky kanceri politik që janë partitë e vjetra, rritet pak mirëqenia. Në momentin që ke pak më shumë mirëqenie, ke më shumë kohë të lirë, kushton më shumë rëndësi kohë vetes, se të kushtosh rëndësi kohë vetes, të themi drejtën, më shumë herë përkthehet nga ana politike, sepse ti kërkon gjëra nga vetja. Ja disa gjëra pastaj që kupton që jo, po këto unë si mund t'i bëj dot vet, kështu që ja kërkon shtetit. Që është një independencë politike, është një mendim privat, një mendim i pavarur që të krijon. Se di, kësaj këto zgjedhje juve, domethënë nuk jeni bashkuar me asnjëri, as ata të tjerë janë bashkuar. Domethënë nuk jeni bashkuar partitë e vogla. Se nuk e di domethënë me pse është kështu qëllimi, ma mendja që unë jam i sigurt që nëse do ishin bashkuar të gjitha, domethënë literalisht të gjitha të voglat bashkë, edhe mund të kishin nxjerrë një kandidat. Edhe mund ta kishin fituar. Edhe nuk është as pak qesharake. Domethënë mendoj se mund të ishte diçka vërtet e fuqishme. Po, jo do më thënë, shiko, se edhe nga që votuesit i kemi pak a shumë të njëjtë. Pra, kemi një votues të shkolluar në radhë të parë, që jeton në zona urbane, edhe që është i ri. Edhe për shkak se është i shkolluar, ka edhe një profesion që nuk varet, si më thënë, jo në shtet, ose nuk varet, pra profesionin e vet nuk e ka marrë nga partia, nuk e ka borxh askujt, pra është aty ku është me forcat e veta. Pra një person i ri, i lirë, aty ku është me forcat e veta. Pra ky është votuesi edhe i Nisma Thurjes, edhe i Lëvizjes Bashk, mendoj unë. Edhe shumë njerëz edhe i shoh në komente, thon pse nuk bëheni bashk me ata. Nuk e di, nuk e di. Ore, jo të formoni një parti, thjesht në koalicion valla. Jo, po edhe do më thënë statusi i Lëvizjes Bashk nga që më duket u regjistrua në janar si parti ishte e paqartë. Pra, nuk e di. Ishte e paqartë, nuk e di siç, nuk e di. Por nuk e di tamam si është puna, por më duket kur Nisma Thurje vjet bëri një aksion për riemërtimin e sheshit Avni Rustemi në sheshin Fan Noli, pra për t'i dhënë Fan Nolit me gjithë këtë kontribut që ka bërë një hapësirë më të madhe në hapësirën publike në Tiranë. Arlin Qori shkruajti një, nuk e di, një artikull diçka të tillë, edhe nuk na përmendi me fjalët më të mira, le të themi kështu. Tani nuk e di a ishte kjo arsyeja, nuk e di a janë egot e njerëzve në Mirë, na elaborojnë çik këtë, pa përmendur emra. Thjesht na elaborojnë çik këtë, se kjo gjë interesante për këtë pjesën e sheshit, domethënë. Po. Tani u quajtëm një skot, nuk e di, një emër që se para përdor, se para kam dëgjuar, por nuk e di. Një emër jo i këndshëm. Ja, edhe mund të ta gjej po desh. Ma gjej çik se është që nga vërtet shumë interesante, ose di. Prap, këtu edhe thash me veten, ore, okay, mund të na kritikosh. Po mos na kritiko ad hominem, siç thash që parë. Mos na kritiko në personin ton. Pra, kjo më duke pa drejt. Edhe nuk e di a është kjo arsyeja, a ka arsye tjera, a është thjesht fakti që ata ishte pa qartë që u regjistruan në zgjedhje deri në momentin e fundit. Po. Avni Rustemi, a është ai filani që vrau Esat Pash Toptan? Po. Se cili... Ah, po mirë, prandaj pra, prandaj nuk duan ata ta heqin, e kupton se nga krahu vet, prandaj. Jo, ne nuk jemi kundër Avni Rustemit. Ë, ne ishim për t'i dhënë Fan Nolit, që E di, e di, jo, jo, janë ata, janë ata me Avni Rustemin, se është ideologjia në mes. Shi, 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 ça bëj. Ja, po këto janë gjëra të bukura. Ti Blond i pren këto? Jo, jo. Nuk do të them që do t'i presësh, kupton, po thjesht. Jo, jo, jo. Do zgjat po unë ta gjet, prandaj. S'ka problem, jo, jo. Kemi kohë, valla, do të dëgjoj njerëzit çfarë të bëjnë. Pastaj flas unë mos më mbyllet goja, kështu që. Jo, jo, unë i kam qejf se kur ka debate të tilla për shembull, sepse e, pa, këto mund të duken edhe si gjëra të vogla për shembull, po në të vërtetë, në të vërtetë, këto e, trego janë pasyra më e mirë për thelbin e, Po tani partiak, thelbin unë besoj që këto duhen përmendur. Unë besoj që këto duhen përmendur se kur flasim folëm që parë për nuk e di, për t'u bashkuar për këtë kulturën e re të diskutimit e partive të reja. Pra, kur flasim për këtë, duhet i themi edhe këto që shiko, kjo nuk funksionoi për shembull. Pra, na quajti Scott Dallkaukësh. Nuk e di. Mm -hmm. Pra, kishte në një arga përveç Scott Dallkauk mirë se është e di unë se është një çik kështu ai. Pra, shiko, ishte komplet e panevojshme. Pra, mund të ishte marrë me thelbin, edhe do ishte shumë bukur. Pra fare mirë, edhe ne besoj që do ishin përgjigjur atëherë se unë atëherë nuk isha në Nismëthurje. Por janë këto gjëra që si më thën, po ta lëndosh tjetrin, kupton? Po fillove kështu me këto gjëra, pastaj nuk e di a ja vlen, kupton? Pra, të fyesh Ka dy mendime për këtë. Të fyesh egon e tjetrit, kupton? Është ja ka dy mendime për këtë. Edhe unë nuk e di ku jam për momentin. Për një pjesë të madhe kam qenë në kësaj situate që nuk ka nevojë pse futesh personale, do të thonë nuk ka, do të thënë ajo është thjesht e padrejtë të fillosh të bësh ofendime personale. Por në spesat me miqtë e mi të Lolitës edhe shumë të tjerë, ka kaluar gjithmonë personale, domethënë edhe disa nga njerëzit që unë respektoj më shumë në atë grup, për shembull, më ka thënë që nëse do bësh debate, shumë e vështirë t'i shmangesh disa gjërave që mund të jenë personale, aktivisht, pasivisht, aty në buz, edgy, e kupton që nuk e di ta ndash mirë, domethënë, janë, but not really, but yes really, e kupton, kështu që janë disa gjëra që nëse ka debat, nëse ka përplasje idealesh, domethënë, këtyre gjërave nuk i shmangesh dot dhe kërkon duhet të bëhesh i ftohtë. Tani Bleoni idealist thot jo. Sepse në qoftë se ideja jote është e saktë, atëherë do kesh një mënyrë që idenë tënde ta përcjellësh edhe pa kaluar në ofendim personal. Kurse Bleoni pragmatist thotë që yeah, but it makes sense. It's the fastest way. Është rruga më e thjeshtë, domethënë që e denigron tjetrin, kështu që këtë do e vlerësoj koha. Unë do kisha shumë dëshirë që të ishim tek pjesa idealiste, që në qoftë se ti ke vërtet diçka të brenda vetes, që se ti ke një ideal, domethënë unë mendoj që idetë që janë fundamentalisht të mira nuk kanë nevojë për të mbrojtur me thika me helm, e kupton? Mjafton të luftosh në mjete të barabarta, në qoftë se ke të drejtë do fitosh. Jo të gjithë njerëzit mendojnë kështu, prandaj ne jemi gjithmonë gjatë gjithë kohës duke debatuar me njëri tjetrin. Tani për sa i përket edhe kësaj gjës që ta përmbyllim, edhe unë do isha shumë pro kësaj ideje që të ishim bashkuar. Sepse realisht do krijoj ajo fryma që ti përmende, pra të gjithë të rinjt do shifnin që këta të rinjt që i përfaqësojnë ose që mundohen t'i përfaqësojnë janë bashk, atëherë hajt i votojmë. Edhe s'do kishim ato komente që kemi gjithandej, pse nuk bashkoheni? Se neve realisht, neve mund na thuash, pse nuk bashkoheni? Kupton? Jo, po shiko, kjo këtë thoj janë okay deri në një farë pike se janë lokale, por mendoj se do ishe jo vetëm gabim, po thjesht do ishte e pamend që në zgjedhjet e përgjithshme të tjera, zgjedhjet qendrore, domethënë nuk do bashkëpunonin në koalicion. Unë nuk po them të bëni një parti se këto shumë njerëz domethënë që jo, po nuk i përputhen idealet. Po jo, më vlla, e di që si përputhen idealet. Nuk ka rëndësi fare se çfarë idealesh përputhen. Rëndësi ka të bësh koalicionin të heqësh njëra atë. E kupton? Kjo është ideja, është thjesht pragmatizëm, është teknikalitet. Është thjesht përdor gjën që kemi kështu. Për mos e zgjatur për këtë idealin politik se ndoja të flisnim një çik më shumë, domethënë pavarësisht se ne u kënaqëm me muhabet, kështu që do të vëm datë tjetër për të folur prapë për këtë lloj gjërash, po planifikimi urban për Tiranën. Më Klajdi më tha që ti ke kohë që merresh me të dhe unë do të doja të dija disa insights, në qoftë se mundesh, çfarë mundesh të tregosh, domethënë jam gjithë vesh. Okej. Atëherë, planifikimi territorial ose transporti publik ose apo të gjitha. Gjitha. Filloj nga duash ti, mbyllë ku duash ti. Bo. Është një lëmsh, pra unë s'di ku është filli që do ta kam. That's the best. Po prandaj është e bukur podcasti sepse mund ta bëjnë kështu scroll back ta dëgjojnë prap derisa ta kuptojnë. Atëherë, pa hajde të fillojmë me transportin publik. Që në fakt nuk është publik. Pra kemi 16 linja të transportit urban në Tiranë, të cilët operohen nga 11 koncesionar. Tani këto 11 koncesionar, kjo është më e bukura, nuk janë kompani, si më thënë, të specializuara në transportin e njerëzve, kupton, që të kenë, nuk e di, një përvojë të gjatë ose nuk e di, mjete të bukura. Këta janë thjesht biznese. Janë thjesht xhirues leku plako. Super banale. Pra, si e imagjinoj unë, dikush tha, hajde blej ca autobus, a njeh ca njerëz që kanë patentën e shoferit autobusit, hajde merri një faturino aty. Tani, këto e kanë marrë, si më thënë, peng gjithë transportin publik në Tiranë, se ku dua dal tani është puna. E, aty unë jam i fokusuar se, shiko, i ka përmendur Brunila këto edhe Klajdi i ka thënë deri diku, po i ka thënë edhe gjithmonë do të fokusohesh më shumë të pjesa, domethënë që çfarë do bëhet, si do ta ndryshojmë. Çfarë do bëhet? Cila është ideja? Okay, problemin e kemi parasysh domethënë. Problemi është parasysh, problemi është shpjegoj me dy fjali të thjeshta. Problemi janë kompani të pa kualifikuara transporti publik që janë klienteliste që nuk kanë asnjë lloj planifikimi të linjave, as me traffic flow, as me passenger flow, që të cilat të gjitha shkojnë në përqendër sepse në qendër janë të gjitha interesat ekonomike të pra ata që i financojnë këto lloj kompani. Kaq e thjeshtë është. Është kundër jush për atë biznesmenin që duhet të ishte për ju, jo për atë. Tani pra, shkojmë te zgjidhja. Pra është gjithë fiks. Atëherë problemi është logjika, është kjo skema abuzive që këta kanë instaluar që shumë vjet. Atëherë zgjidhja është kjo. Na duhet një ndërmarrje publike. E tani jo mos të themi obobo ndërmarrje publike, se kemi ujësjellësin e Tiranës që është publik, kemi Eko Tiranën që merret me plerat, me mbeturinat që është publik. Pra, edhe unë besoj që edhe një ndërmarrje publike e transportit publik do na, si më thënë, do krijonte një farë krenarie tek ne, që shife kemi një ndërmarrje publike që funksionon, se këtë nuk mund ta thuash për ujësjellësin. Pra është publik, por nuk jemi krenar me ujësjellësin. As me Eko Tiranën, por për me transportin publik mund të krijojmë diçka për cilin gjithë tiranasit do ishin krenar që do thonin, siç janë vjenezët në Vjenë, janë super krenar për transportin publik. Kemi tre sisteme, kemi autobusa, tramvajet, metron, gjithçka funksionon. Pra duhet e para kjo, duhet një ndërmarrje publike. Se duke qenë publike, ikën gjithë ai interesi privat nga çdo aspekt planifikues. Pra mund ta planifikosh rrjetin që të mbuloj sa më shumë nga territori i Tiranës. Mund ta planifikosh rrjetin që të mos shkojnë të gjithë drejt qendrës, po të kesh për shembull linja tangenciale që do përshkonin lagjet e Tiranës. Se jo, për shembull, jo të gjithë kanë interes të shkojnë në Tiranë. Dikush do Shumë pak më. Nga, më fal, nga në qendër, pra. Dikush do shkojë nga lagje në lagje, kuptoj? Kupton? Po. Pra mund ta bësh rrjetin më efikas, duke bërë më efikas, mund të shpërndash, si më thënë, fluksin më mirë, edhe mund ta heqësh ngarkesën nga trafiku, se ky është problemi, pra e qendërzon rrjetin edhe krijon trafikun në mes i cili përhapet më ndej. Tjetra, mund ta bësh duke qenë publike, mund ta bësh shumë më komode. Pra, mund ta pastrosh, mund ta ndezësh kondicionerin. Se nuk e ke hallin më të kursesh. Pra, mund të fusësh mjaftueshëm autobuza në qarkullim, që të mos krijosh ngjeshje. Pra mund të shtosh komoditetin. Nëse shton komoditetin, nëse e bën efikas, atëherë ke më shumë njerëz që i thonë jo makinës, se makina do të jetë opsion, nuk do të jetë, si më thënë, se problemi është transporti publik nuk funksionon, prandaj unë do marr makinën. Duke pasur një transport publik komod edhe efikas, ti do marrësh transportin publik. Edhe kështu rritet edhe xhiroja, si më thënë, e ndërmarrjes publike. Pra, edhe mund të investosh pasaj, edhe nuk e di. Unë kam dëshirë që të ketë dy linja tramvaj në Tiranë. Edhe dy linjat, po të marrësh për shembull autobuzat sot, dy linjat ku përshtatet tramvaj është kombinat Kino Studio edhe Unaza, sepse këto janë dy linjat me numrin më të lartë të pasagjerëve në ditë. Po pse tramvaj o plak? Më fal që ndërpres te kjo po. Pjesa. Jo, pa problem. Pse, e di çfarë kuptoj unë për të? Sepse unë jam. Shiko, në Berlin e ka sistemin, le të themi të drejtën, pavarësisht se ne ankohemi shumë, ka një nga sistemet më të hapura, më të mira, nuk diskutohet fare. Një autobuza, tramvaj, metro, S-Bahn, këto që janë sipër etj etj, më the thash, regional që kalojnë brenda në qytet. ICE, EC, drejt, domethënë, thoj një gjë e ke këtu, nuk diskutohet. Problemi është, domethënë, me aq sa kam bërë unë, ideja është që tramvajot janë kontraproduktive për një qytet të vogël si Tirana që nuk ka vendin sipër tokës. Prandaj unë nga gjithë kohës ja kam bërë, me munduar të kam bërë të pyetje çdo kujt që ore, ku qëndron problemi me Tiranën që nuk mendon asnjëri për një metro apo për tramvaj, se të për tramvaja prap do jetë në trafik, tramvaja do jetë prap në mes të rrugës, pra do kesh traffic lights, do kesh semaforë, do kesh atë energjinë gjithmonë që të futet ky del ai, okay, do thoni ju mund ta bëjmë atë sistemin që provoi Suedia që sa afrohet tramvajo bëhet e kuqe për këtë dhe kalon tramvajo. Do thënë, po dhe ajo krijonte disa probleme të tilla. Nuk e di, do me thënë, sa do bën të kuptimi edhe në një rrugë, për shembull si ajo rruga Kavajës ose Unaza që bëhet o në në moj. E kupton ça, ajo do shqyesh komplet me mure, me shtëpia, me të gjithë çka kanë ata që ta për rrugën me tramvajën. Ajo Unaza që për ti përmendje, për shembull për mua do ishte perfekte fare për një metro valla. Unaza. Unaza. Po si, atë ideja ime është kjo. Tani këtu flasim për afatgjatë, ky nuk është as programi i Nismës Thurjes, po është thjesht ideja ime. Po. Se jemi këtu për të ndarë ide. Po. Atë unë për shembull, pra çdo po të marrim gjelbërimin në një qytet. Gjelbërimi në një qytet kryen një funksion për qytetarët. Edhe uji në qytet kryen një funksion për qytetarët. Edhe po ta marrësh Lanën, pra ato, si quhen ato skarpatet e Lanës? Skarpa, jo. Ka një emër në shqip, harrova. UFO. Po. Nëse nuk e di. Ke parasysh Lanën nga Bryli deri tek Pallati Delijorgji. Po. A kemi Lanën të futur në kanal, edhe kemi ato harrova emrin. E kam parasysh, sa unë se nuk e di, di bëj shumë. Atë gjelbërimin aty anë. Po. Tani, është një gjelbërim që nuk ka asnjë funksion. Pra, po të hapësh Google Mapsin, nuk e kuptoj pse është e ngjyrosur me të gjelbër aty. Nuk duhet jetë. Se pra, gjelbërimi do të ketë një funksion. Aty nuk mund të bësh asnjë gjë. Nuk mund të qëndrosh, sepse është e pjerrët, nuk mund të bësh piknik, s'mund të bësh asgjë aty. Edhe ideja ime afatgjate është që nga Bryli deri tek Pallati Delijorgji, Lana të bëhet të mbulohet. Edhe të krijohet aty një, si më thënë, një park super i gjatë, si një shirit, dhe më thënë, një park i dëndur, edhe Lana të jetë poshtë, mos të shifet më. Edhe për arsye të reshjeve, të përmbytjeve, edhe të thellohet i çik, që se kjo është problemi se nga që duam ta kemi si më thënë çik lart që ta shohim, se sot Lana vetëm ke dëshirë ta shohësh, pra do ta shohësh. Kur kalon aty ke dëshirë ta shohësh. Kjo është gjithë funksioni i Lanës. Se aty mban era hale. Nuk ke dëshirë fare të qëndrosh. Pra nuk e pra ke zhurmat e makinave, ke ndotjen. Pra nuk kryen asnjë funksion ai gjelbërimi aty tek Lana. Asnjë gjë. Prandaj të kthehet në kanal, të thellohet, që mos ketë më përmbytje. Edhe fundja mund të hapësh një çik nga qendra, nga piramida aty, nga parku Rinia, hape i çik që të shohin, ok, këtu ka një kanal, për shembull në Vjenë ekziston si gjë, edhe që thjesht ta kenë edhe turistët edhe nuk e di. Po aty pastaj do lirohej një hapësirë publike e madhe. Aty mund të kalonte Po, është shumë e madhe, ajo është vërtet shumë e madhe si hapësirë. Do kalonte tramvaj. Aty do të kalonte pas tramvajit, për shembull, mund të kishte shina të tramvajit për nuk e di disa vjet. E pastaj ato të njëjtat shina, nëse ekziston projekti për metro, mund të përdoreshin pastaj për metron poshtë. A kupton ku e kam logjikën? Pra, jo, unë e kuptoj logjikën, po është kjo në metro. Kjo është ideja. Pra do të kalosh një herë, do të shfrytëzosh kapacitetin e njërit sistem para se të kalosh tek sistemi tjetër. Pra sot kapaciteti i unazës është i shfrytëzuar, pra është plot. Prandaj mund të justifikosh tramvajin. Nesër pas nesër kur edhe tramvaji të mbushet plot, atë justifikon metron. Edhe besoj që tek unaza po mund të bëhet edhe tramvaj edhe metro me linja të dedikuara. Okej, okay. Jemi fiks fare për këtë debatin sepse ti je planifikues urban. Edhe tek kombinat Kinostudia janë rrugët, janë goxha të gjëra, edhe aty mund të funksiononte. Tani do dal aty ku të fusësh tramvajin në një qytet që pra nuk di nga tramvaj, ka qenë problem në çdo qytet ku u fut tramvaj. E para. Pastaj edhe kjo tjetër, po. Ka qytete ku tramvaj ekzistonte para makinës. Siç është Vjena. Po. Pra makinat u futën pas vitit 50-60 ku u plasi mirëqenia në Evropë edhe u futën makinat nëpër qytete edhe pra aty. Por njerëzit duhet mësohen, pra duhet kaloj një kohë, nëse futet tramvaji në Tiranë, duhet kaloj një kohë mësimi. Pra, 1-2 vjet derisa të mësohen me tramvaj. Atëherë, të kalojmë domethënë vërtet në pjesë në këto ide akademike. Shiko, ti të drejtë ke, si planifikues urban që thotë do ecim, do luaj me kapacitetin edhe me le të themi këtë outputin e çdo lloj metode të ndryshme për problematika është që në pjesën e kësaj kursimit të ndërtimit, domethënë Nachhaltigkeit, unë nuk e di se si i thon Nachhaltigkeit në shqip. Ideja është që kur ndërton, nuk është se ndërton çdo 10 vite, ose nëse ndërton çdo 10 vite, domethënë ke ndërtuar gabim, të paktën sipas idealit tim. Sepse diçka është bërë aty gabuar, sepse do të kaloj, na ka marrë malli thjesht për ato ndërtesat edhe për ato projekte që e kishin garancinë 35 vjet dhe jo 5 edhe 15 vjet siç e kanë tani. E kupton, pavarësisht se janë arsye të ndryshme etj etj. Nëse për te kësaj ishte ideja, shiko, tramvajo nuk është problemi nga Lana, e kupton, nuk është problemi nga Lana, domethënë nga Deli Jorgji deri te Bryli. Ato e bën edhe nesër. Ajo që thua ti domethënë është nga ana konstruktive. Edhe unë e llogaris atë, po ti me që nuk jam i kualifikuar fare domethënë dhe unë arrita llogaris. Problemi nuk është atje, problemi është pjesa e nga e si i thonë atë nga Vasil Shanto në Einsteinish, te Zogu Zi, edhe kur futesh andej, që ajo rruga deri nga Zogu i Zi deri tek treni domethënë është ona e nemoje, është ku thret qameti. Ajo është Atje nuk shiko, dhe nga ana legjislative, nga ana juridike atje është e pamundur që ti të zgjerosh pa lënë qimet e kokës. Jo, nuk pra prap këtu mund të futet një zgjidhje teknike. Se të ecësh me, për shembull, nuk e di si quhet në shqip, po zweigleisig me dy shina. Dy platforma. Po. Nëse është ngusht atje, atëherë mund të ecet për shembull vetëm me një me një dy binare ose nuk e di si quhet binare. Po, me një trase. Po, me një trase, me një binar. Po. Edhe pastaj, si më thën, nga të dyja anët ku janë stacionet për shembull, ja këtu është binari 1. Këtu është një binar. Edhe këtu janë dy stacionet ku është çik më e gjerë. Le të themi këtu është treni, edhe këtu është Nuk e di. Drejt Zogut të Zi, çka ka këtu? Ku është çik më e gjerë, nuk e di. Këtej nga fakulteti i inxhinierisë, i Po, ka mund të arkitekturës. ketë një hapësirë këtu që është më e gjerë, edhe këtu e bën pastaj prap me dy binare. Edhe këtu si më thënë trenat ose tramvajt presin njëri tjetrin. Pra, ky pret këtë që të kaloj ky këtej. Pra është nga ana teknike besoj që nuk është problemi. Nuk diskutohet. Po, pastaj Po flasim për idealet, edhe ideali im thotë që well, you're gonna do it. Me ti do e bësh, e bësh, ti nuk e bëjmë tamam valla. E kupton? Edhe tamam për mua nuk, shiko, është e vërtetuar që në mënyrën afatgjate le të themi të drejtën. Në mendjen afatgjate se kjo unaza është dhe një çik debatuese. E diçka nuk është debatuese fare. Është kombinat kino studio. Do të thënë ajo është linja perfekte për të bërë metro sepse ajo linjë është plot, nuk ka rëndësi fare se si do e bësh, ti ajo linjë gjithmonë do jetë plot. Në çdo lloj momenti të ditës ajo linjë do jetë plot, sepse ajo linjë e çan qytetin nga fillimi deri në fund. Ajo është në fakt, ajo është e vetmja linjë në fakt që bën kuptim në Tiranë. E kupton? Qa nuk bëjnë kuptim janë të gjitha të tjera që vënë në të njëjtin vend që vetë ajo. Po ajo si linjë vetë është në rregull. Ajo është super se i përshkon të gjitha zonat me densitet të lartë. Pra aty do kesh gjithmonë njerëz. Edhe ideja është që hajde ti zotri i dashur tashi që autobuzat nga qendra deri tek Nën Tereza sipër ngelin me orë e orë në trafik, jo më të futesh tramvaj. Kurse po të futesh metron aty, s'ka as autobus, as një gjë, janë thjesht makina, bicikleta, motora, do kalojnë njerëzit sipër. Pastaj komforti që jep metroja për shembull nuk krahasohet fare, as me autobus, as me tramvaja, do me thënë, këto janë bërë këto studimet e ndjeshmërisë së mirë, kjo Behagliçkaj, do me thënë që ndjen njeriu në të gjitha metroja, edhe pse mund të jetë pak më e lartë, si zhurmë, thjesht mënyra se si lëviz është e ndryshme, kurse trami është, tramvaja është pak pikërisht, është shumë mekanike, autobusi pastaj më keq akoma, si nga ata autobusa që kemi ne që merr 3-4 makina përpara, ka dhe ashtu. Do të thënë, po që edhe një pyetje ka bërë, këtë ja bëra specifike, nuk ishte kohë ja bëra Brunildës, do të thënë, ati Fabian nuk ja bëra fare. Nuk më mendja se kishte ndonjë interes nga ati, po më doli koha t'ja bëja Arlinit të pyetje edhe më vjen në pjesa që nuk ka studim fizibiliteti. Tash janë ca gjëra që të themi të drejtën, nuk është që nuk ka nevojë për ndonjë studim fizibiliteti të madh. Ne kemi njerëz që nuk aplikojnë, këto unë përmend atë pjesën që Serbia po merr atë grantin e madh tash për ndërtuar metro në Beograd, që edhe ne mund të bënim. Ajo bëhet e thjesht duke aplikuar. Ti aplikon edhe pret. Do të thonë aplikon, i jep një plan atyre, bën një plan të mirëfillt normalisht. Kot nuk aplikon njeriu, se edhe unë e shpreha çi gabim. Bën një plan të mirëfillt, domethënë që do të ndërtosh këtë gjë, do sjelli kështu, do sjelli aty, kalon, si për shembull të rastin që morëm ne, ajo kalon çdo lloj vendi të populluar, domethënë që do i shërbente një mase të madhe etj etj, do sjelli këtë, do sjelli atë, drejt shejtani. E bëre, e bëre, bravo. Çohet tash i apliko për një grant. Për sa grante është aplikuar në Shqipëri? Për asnjë. Për asnjë, edhe duan pastaj studime fizibiliteti. Nuk bëhet studim fizibiliteti për këto lloj gjëra, plako sepse këto le të themi drejt, ne jemi pothuajse deri diku në të njëjtën fushë, janë unikate, nuk ndodh asnjëherë në çdo qytet e njëjta gjë. Secili është organizëm më vete, është unikat, është gjë që çfarë lloj gjëje që ka lidhje me ndërtimin është për atë gjë specifikisht të nuk ka për të funksionuar ashtu në asnjë vend tjetër, ever. Ashtu është. Edhe studimi në këtë pjesë, do ishte të shpikja thjesht rrotën nga e para, domethënë, kur thjesht gjitha ato problemet pastaj jo të legalizime, jo dëmshpërblime, drejt shejtani, me metron këto i bën skip të gjitha. As bllokon rrugët, as një gjë, futet babuçi nga poshtë, del atje në krye. E kupton, unë kam qenë sepse kem ndërtuar ato në stacionet e reja të Berlinit, është ishulli i muzeut, domethënë. Po. Kam qenë kur kam filluar karrierën tek ajo kompani kam filluar, që ndërtohen ato dhe kam marr pjesë te një nga këto projektet kur ndërtoj veshja e brendshme e stacionit, domethënë. Atje ndaloi, domethënë, atje prishej trafiku vetëm kur kishte ndonjë transport që do vinte diçka në kantier, nëse do vinte ndonjë diçka e madhe për shembull, atëherë duhet të kalvinin nga këto trailerat e mëdhenj që do sillnin disa gjëra, do bllokoheshin për një periudhë të caktuar. Po se ça bëhej poshtë se gërmoi, se bëj sonda etj etj, fare fare, asnjë gjë. Sipër ishin piacere, të gjithë ata vazhdonin jetën normalisht, pa asnjë lloj problemi. Edhe këtu në Vjenë zgjerohet metroja 5, edhe nuk e ndjen fare. Pra vetëm në vitin 2028 do jetë. Po. E do e gëzojmë. Edhe këtu zgjati shumë, edhe këtu për koincidencë, që nga koincidencë e madhe shumë, se edhe këtu pesa u zgjat, që u çua deri atje, domethënë, e zgjati një 4 3-4 vite dhe pff, vetëm kur e morë vesh që mbaruam ne tani. Urdhë. Hipni. Studim fizibiliteti. Po tani studim gjithsesi do të bësh, pra nuk është keq të bësh studim, e të kesh studim, edhe të kesh një bazë të gjerë informacionesh, të dhënash. Unë dua të flas çik për këtë, pra ekziston Open Data Tirana. Nga i kam marrë edhe të dhënat për linjat edhe për këtë, pra e kanë nis kështu si diçka të vogël, Open Data, pra platforma që bën të dis, pra platforma që bëjnë të dhënat të disponueshme për të gjithë. Edhe ekzistojnë të dhënat për linjat, stacionet, ekzistojnë edhe të dhëna kot fare, për shembull mungesat në kopshtet. Pra, kujt i plasi, mungesat në kopshtet i hedhin aty, po ka disa gjëra tjera pastaj që do ishin me shumë interes që nuk i hedhin. Po edhe parimisht unë nuk besoj që Bashkia e Tiranës ka mjaftueshëm, pra e studion territorin e vet mjaftueshëm edhe vjel të dhëna mjaftueshëm nga territori i vet. Le të shpjegoj me 1 milion Edhe janë diletant, nuk studion asnjë gjë. Le të shpjegoj me 1 milion pemët. Kjo është më e bukura. Pra, 1 milion 1 milion pemët e mbjella nga nuk e di kush. Ku janë? Në Vjenë ekziston kadastra e pemëve. Ekziston ligji për mbrojtjen e pemëve ku secilën pemë në hapësirë publike duhet të ketë një ID të veçantë, do ja masësh shëndetin, e ke të pra e ke me regjistër, e ke llojin e pemës ose e bimës, ke nuk e di gjatësinë, i ke të gjitha, domethënë aty shëndeti, këtu shëndeti i pemës, domethënë është me database. Pra kjo për shembull, ke porosit 1 milion fidan. A i ke fut në database? Si është shëndeti sot? A i ke gjeoreferencuar? Pra e din saktësisht se ku është ndodh në territor? Pra, po të kishe për shembull, po të kishe këtë evidencë, mund të thoje: "O zotëri, ku i ke 1 milion pemët? Ma trego çik në hartë." Po këto të dhënat, nuk, së pari për pemët një herë, për rastin e pemëve, nuk besoj që janë 1 milion, e para. Ore, është fizikisht, matematikisht e pamundur. Për 1 milion pemë duhet të mbilleshin 4 pemë njëra mbi tjetrën në gjithë Tiranën që të vinë 1 milion pemë, e kupton tash? Jo se ajo arsyetoi, jo po territori i Tiranës nuk është tani më Tirana, është edhe Zallba. Jo, është deri në Vlorë. Pra, edhe nëse futemi në këshillin bashkiak për shembull, mund të themi këtë: Na rrit i çik transparencën, na i siguroni çik këto e këto e këto të dhëna. Ku janë ato 1 milion pemë? Na i thuaj çik. Se si këshilltar bashkiak e ke këtë të drejtë të marrësh më shumë informacion. Pra është kjo transparenca, edhe nëse ke për shembull si bashki mjaftueshëm të dhëna mbi territorin tënd, studim fizibiliteti është gjë më e thjeshtë. E bën nuk e di, e bën për 2 javë. Pra nuk është problem i madh. Madje për 2 javë e bën studimin, edhe aplikimin tek fondet evropiane edhe Po pra po, shiko, se e kam thënë dhe unë në mënyrë të gabuar. Nuk thashë nuk e çdo studimi. Unë thashë thjesht nuk është ajo më e rëndësishmja, nuk është studimi më i rëndësishmja. Shiko, studimi është një mjet, studimi është një variabël e vogël që do hyjë tek ai ekuacioni i madh të bëhet apo s'do bëhet. Ose tjetra që më vdes fare mua, ajo që më mbaron mua fare. Ops. Aksident 2 sekonda. Jemi live te Buçi Podcast. Jemi live te Buçi Podcast, një aksident me kameran. Ore, mos është hera e parë. Është aksidenti, po është hera e parë, më duket. Atëherë ndodh aksident. Rime, Hajde, hajde. Po të ishim po. Thjesht nuk dashka sot. Po të ishim në menzën ton në universitet. Për shembull, nëse dikush thyen ndaj gotë ose ndaj pjatë, dikush duar trokazin kështu, da da da. Po e kanë gjermanët të vënë shumë në siklet për ato plak. Edhe unë e kam kur e kam bërë për herë të parë atë gjën jam vënë jashtëzakonisht shumë në siklet. Më ka rënë një kështu një gotë që më është thyer ata. Kështu gjithë pa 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 pa. Ça ndodh vëlla? E di çfarë më që ta pres shkurt të shkurt të pjesën. Mua më shqetëson edhe pjesa tjetër më shumë që thon është i shtrenjtë. Më vëllai, ça what do you mean është i shtrenjtë? Si është i shtrenjtë? E para fare, çfarë do me thënë ti të shtrenjtë? E dyta, çfarë nuk është e shtrenjtë? Më thonjë një gjë që nuk është e shtrenjtë atëherë. Me që kjo që nga e shtrenjtë. E treta, njeriu që e thot që nuk e hapi gojën për korrupsionin, për taksat, për e tjerë e tjerë, ta përmend këtë. Nëse Janë pra është e shtrenjtë, pra nuk është e shtrenjtë. Pra është një investim afatgjat. Edhe duke e menduar si investim afatgjat, ja, do më thënë, i justifikon kostot, realisht. Si për shembull, Vjena në vitet e 20-ta ka investuar një shumë marramendëse që u bë debat i madh politik për linjën që për ujësjellësin. Se këtu vjen ujë nga Alpet, nuk e di sa 20-30 km ndoshta nga Alpet, vjen këtu ujësjellësi. Kanë investuar në vitet e 20-ta, shekullit të kaluar, pra para 100 vitesh, po me shumë kosto. Edhe aty do bëhet debat politik, që janë këto kosto nuk e arsyeton dot. Sot e pin ujin nga çezma. Sot nuk harxhon njeriu privat nuk harxhon për të bler ujë plastike. Nuk lodhet t'i sjelli lart deri në shtëpi, pra nuk lodhet nga kurrizi për të marrë gjithë atë ujë, gjithë ato bidonat, nuk ndot ambientin, se nuk, do më thënë, plastika, nuk e hedh plastikën, shumë e thjeshtë, nuk prodhon më shumë plastik. Vetëm se u bë një investim afatgjat në të kaluarën, që sot jetojmë kaq mirë këtu në Vjenë, të paktën. Po, normalisht, shiko. Ideja është që nuk jemi larg pak mësime, ha? Që le ta themi këtë, mos na vi keq për veten tonë si popull. Ashtu është. Nuk jemi populli që le të themi jemi më larg pamës, E duam i tani. mundshëm edhe. E duam tani, e duam, jo vetëm e duam tani, po nuk është e duam pak tani, ne duam gjithë tani. E kupton? Ose mundësisht Fix. Fix, kur e fix, do thonë gjermanët, gestern am besten. Kështu Gestern. Kështu je ne jemi si komb, i gjithi, kështu që plako kur ta bëj këtë, ta kishe bërë dje, do ishte më mirë akoma. Po e duam tani, e duam sa më mirë. Ah, edhe kjo, pra, kjo aplikohet edhe për partitë politike. Pra ju jeni shumë të mirë, jeni shumë kështu, po duhet jeni akoma më mirë, edhe ju duam tani që t'ju votojmë. Pra, edhe tek partitë politike kërkojnë qiqra në hell, tek të rinjt të paktën. Edhe mua vjen keq që shumë të rinjt, si më thënë, në vend që të na japin një shans, na paragjykojnë edhe kërkojnë nga ne qiqra në hell, kërkojnë që ne jemi më të mirët. Ndërkohë që Sepse janë njerëz që nuk din as sakrificë, as investim, sepse nëse do të dish si funksionon investimi, do thosh që ok, do votoj 3, 4, 5 herë që të vej atje ku dua unë. Por nga që ti je vetëm konsumator, je dele, thua jo, unë do atë që është i madh tani, unë do iki me fituesin pra, e kupton? Unë do vetëm me Luizin, sepse unë nuk kam byth, unë nuk kam ideal, unë nuk kam diçka nga jeta ime që të them të mbështes të, edhe nesër pas nesër unë nuk kam qenë ai që kam mbështetur kur kanë qenë momentet e tyre të para, dhe vërtet ja pas ka vletur, vërtet e sonë ata që e sonë. Jo. Janë, më thënë, këtë lloj një lloj parazitizmi që ti bëje, gjatë gjithë kohës kur ti po bën gjithë të punën, po vuan, domethënë ke mungesa mbështetje, mungesë votash, mungesë financimi, ne do të kritikojmë, se ne të duam të mirën ty. Ne duam që ti të rritesh, ne do të kritikojmë ty sepse të duam të mirën. Në momentin që Edhe bëhet, në momentin që bëhet, pastaj ne gjithmonë donim që ti të bëhesh. Ne jemi me ty tani, e kupton? Fuck off. Ashtu Është, hilaritet. Hilaritet në skaje, domethënë jemi epik kështu, jemi pellazg, jemi fare. Nuk diskutohet. Por e gjitha gjërat shpjegohen me gjuhën shqipe, është ka vdekaj muhabet. Ne. Bukur fort Franc. Unë nuk dua që ta zgjasim shumë kësaj here se mendoj se kemi jashtëzakonisht shumë gjëra për të diskutuar një herë tjetër. Kështu që unë do të doja ta lija bisedën të hapur për një herë të dytë, se ishte goxha kënaqësi. Do kemi raste, këtu jemi. Faleminderit për mundësinë. Po faleminderit edhe ti që pranove ftesën, normalisht nuk diskutohet. Dhe herën tjetër, se nga që ishte edhe biseda e parë bashk, edhe na përputhin disa mendime, e zgjatëm çik shumë nga ana e ideologji, politikë, sociale etj etj, po ju premtoj njerëz. Unë nuk njihem si personazh ndoshta edhe. Kështu tani që e morët vesh herën tjetër kur Franci të vi, do jemi vetëm teknikalitet transporti dhe urbanistike dhe këtë ja u premtoj. Apo jo, Franc? Ashtu do jetë. Kështu do e bëjmë pastaj. Deri atëherë gjithë mirat, mirupafshim, ja kalofshi bukur. Franci, do edhe një herë një gjithë mirë. Jemi po, po. Në, jemi në fushat, domethënë. Ëm, um, edhe është interesant, është hera parë që do ta them, kupton? Ëm, um, votoni nëse ju kam bindur, votoni numrin 35 me datën 14 maj, nëse nuk është vonë. Po do jetë vonë besoj, a? Po do jetë, do jetë, do jetë, do jetë një çik vonë, po e kam thënë unë disa herë këtë, gjithsesi. Okej, okay, okej. Okay. Atëherë nëse do jetë vonë, um, na votoni në vitin 2024. 2025. Edhe kur të kjo do të normalisht që del mbas zgjedhjeve, edhe ideja është unë e kam thënë, edhe vazhdoj të, të, do ja them domethënë, ju keni votuar gjithë, ata që kanë dashur të votuar kanë votuar në këtë moment kur ky episod del, po siç është përmendur në episodin përpara, ëm um, qoftë se ju pëlqejnë do jenë zgjedhjet e do jenë zgjedhjet qendrore për pak kohë, kupton? Uh, thjesht provo diçka të re, plak. What you gonna lose? S'ke ça humb, thjesht provo diçka të re, thjesht Ore, në qoftë se s'pëlqen Bleoni, jepja tjetrit edhe, kupton? Mo thjesht mos ja jep atij që është, sepse e ke parë që nuk sjellin asnjë lloj gjëje, kupton? Thjesht provo diçka të re, sill një lloj fryme të re. Domethënë nuk e di se si funksionon derisa ta provosh, kështu që ka opsione, janë është nisma thurje, ka edhe të tjerë, po nisma thurje në këtë rast. Përderisa le të themi, shiko, nga ty po ti je pragmatist që vetmja për momentin që ka, domethënë disa ide se të tjerat janë për mua janë çik kështu më ngjallin çik frikë ndonjëherë ato vizitet e tjera, po që kështu që për momentin e keni opsionin, keni në mendje, ngrini debatin, shpërndajeni historiet, ku dëgjon postet që bën nisma thurje, denoncime gjëra, këto gjëra bëni. Këto s'ka nevojë të ketë as zgjedhje as një gjë. Nëse beson në ndryshim, mund ta bësh për ditë këtë gjë. Ma mendja kjo është gjë që mund ta bëjë gjithë secili, mund të bëj një like, mund të bëj një koment. Pra, mirë tek na ndiqni në vazhdimësi. Nisma Thurje besoj që është këtu për qëndruar. Edhe shpresojmë. Këtu do jemi, do shëndoshemi, do mbledhim sa më shumë njerëz, do rritemi edhe shpresoj, tani do tingëlloj shumë klishe. Shpresoj vërtet që mund të ndryshojmë diçka në Shqipëri, se po ta marrësh edhe, nuk e di, po ta marrësh edhe nga gjeopolitika, Ballkanin, ke Gjukanoviçin që u hoq nga troni i fundit, i para fundit, se ne jemi të fundit. Ne e kemi gjithmonë të fundit. Edhe Kosova e ka bërë hapin e vet para disa vitesh. Kështu që ne jemi gjithmonë të fundit, plak. Pra, në çdo lloj epoke të historisë ne jemi të fundit gjithmonë. Kemi ne radhën ne shqiptarët në Ballkan që të shkundim këto, domethënë ta heqim këtë tranzicionin e neveritshëm. Po për një popull Luiz Ejllshash, herën tjetër mos thoj shpresojmë, herën tjetër thoj plako do e bëjmë, do e ndryshojmë, se e duan, do e bëjmë. Do e bëjmë. Do e ndryshojmë, do i heqim gjithë, do i heqim Gjukanoviçët e Shqipërisë, do heqim doktora, do heqim piktora, do heqim ta që shesin fiqe të gjithë etj etj dhe do dalim vet. E pastaj do zihemi me njëri tjetrin, po të paktën do dim për çfarë do zihemi me njëri tjetrin. Jo kështu kot nëpër maja. Kështu që unë të falenderoj edhe një herë Franc edhe do dëgjohemi herën tjetër se s'bën edhe siç ju tha Mirës, ju premtojmë që do e kemi uh, pak më akademike me shifra, me gjëra, mbase Franci do na tregojë disa kështu take a peek inside the thing herën tjetër. Super. Deri atëherë, ja kalofshim mirë, bëni like, bëni koment, shpërndajeni me miqtë tuaj ose mos e shpërndani, who cares. Edhe qofshim mirë. Ciao.